Ранко Георгиевски, 54 вечар nga Leunova e Mavrovës, në muajnë qershor përjetoj tragedi të rëndë. Në një fatkeci familjare humbi, djalin 13 vjeçari cili ka pasur lëndime dhe ka vdekur pasi që mbi të ka rënë një bojler. Kjo ishte fatkecia e tyre e dytë brenda një harku të shkurtër kohor, nga se në vitin 2023 kishte vdekur djali i madh 23 vjeçar nga një sëmundje e rëndë. Brenda 365 ditëve, ky njeri kishte humbur dy djem, por tragedit mbi këtë familje nuk kishin filluar tani. Para 13 viteve, shtëpia e tyre, ku jetonin ishte rënuar nga urteqet e borës, ku dhe kishte edhe viktima. Pre atëherë, Ranko Georgievski kishte jetuar në një objekt që i ka dhënë komuna e Mavrovës, ku dhe kishte ndodhur fatkecia në muajnë qershor, por kjo nuk është e tëra, nga se ky njeri jeton në kushte të rënda sociale. A i thot se në objektin që po ashtu ja kanë dhënë institucionet nuk ka as uj, as rym, as kushte elementare për jetes. Ndihma sociale i është ndaluar. Zgjidhje e fundit i ka mbetur të kërkoj lëmosh në rrugët e Gostivarit dhe Tetovës. Gjimolim građanite, dobrodušni, bojime od Boga, da ni pomognat jas i žena mi ostanat me i dve čerki. I lusë qytetarët bëmirës që të më ndihmojnë mua dhe gruan time, sepse jemi shumë të varfër. Nuk kemi para për të bler buk, kërkojnë nga institucionet të në ndihmojnë, nuk jam i punësuar, nuk marrë ndihmë sociale. Ne kemi kërkuar që të na jepet dhe një banesë sociale në Gostivar, por nuk na kanë dhënë. Lusë qendrën për punë sociale që të na gjenë zgjidhje dhe me problemin e banimit. Na kanë dhënë një shtëpi nga komuna, por dhe atje nuk kemi as ujë, as rrym, flejmë në dyshek të thjesht, mbulohemi me batanie që na kanë dhënë njerëzit. Buk lypim rrugëve kush na jep. Kemi një jetë të rëndë, thot Ranko Georgievski, banori Leunovës. Ai apelon për ndihmë siç thot. Afrohet dimri dhe kushtet ku do të qëndrojnë janë të mjerueshme. Shumë rënd, nuk kemi dru, nuk kemi koftor, nuk kemi as djalus dhe qytetarët dhe institucione që të na dalin për ndihmë në këto kushte të tanishme nuk mund të mbijetojmë e sidomos gjatë dimrit dhe do të jetë edhe më vështirë. Thot Ranko Georgievski, banori Leunovës. Gjithata që kanë mundësi të ndihmojnë këtë familje mund të drejtojnë në numrin e telefonit 075 873 945.